Gjatë inspektimit të punimeve në autostradën Prishtinë-Hanje Elezit në hyrje të Hanit të Elezit, ku është duke u ndërtuar një prej urave më të mëdha në rajon. E gjatë 6 kilometra, kryeministri Ramush Haradinaj tha se është i kënaqur me dinamikën e punimeve. Jemi të bindur se është ndurë sigurta, më të sigurta të mujshme në botë. Fraja një është ma kompetent, kompania ma kompetente e mujshme që ka mujtë me pas marrëdhënie Kosova me të, i dëshini për masat e këti kantieri pa kësaj punishtje. Ndërsa kompania Bekcelenga bëri të ditur se në këtë pjesë të autostradës janë të angazhuar mbi 300 kompani vendëse me afro 4.000 punonjës. Ata erdhën ta shohin se ku jemi sot në segmentin më të lartë të urës në Han të Elezit. Prezantuan progresin e punës para kryeministrit, ministrit dhe stafit të tyre. Po punojmë 7 ditë në javë me dy ndërime ditën dhe natën. Kryeministri Haradinaj kërkoi që të vazhdohet me dinamikën e punimeve të deritashme dhe që punët të përfundojnë deri në fund të vitit.